Dera po vazhdon të qëndroje mbyllur ani pse ka më shumë se 2 muaj që nga inaugurimi i tij. Spitali Shaika Fatima në qendrën klinike universitare vazhdon të jetë jashtë funksionit e i mbyllur për pacientët. Ishin të parët e ekzekutivit të cilë shprehen falenderime për donacionin nga Emiratet e Bashkuara Arabe për ndërtimin e këtij spitalit të pediatris, në të cilin parashihet të trajtoheshin fëmijet me sëmundjet e ndryshme të cilat zakonisht udhësohen për shërim jashtë vendit. Edhe pse ishte planifikuar që puna të filloj me njëherë me ofrimin e trajtimeve mjekësore duke pasur parasysh ngarkesën e madhe që klinika e pediatris ka, shërbime këtu nuk ka marr asnjë pacient. Krejt kjo si pasojë mungesës së planit të veprimit nga ana Ministrisë së Shëndetësisë dhe Shërbimit Spitalor Klinik Universitar të Kosovës. Këtë e kanë pohuar edhe vetë më shënë një përgjigje për të shtatë. Në shtator është bërë pranim dorëzimi ceremonial i objektit të spitalit të ndërtuar nga fondet e Emirateve të Bashkuara Arabe, derisa për fillimin e shërbimeve MSH dhe SHSKUK duhet bërë një plan veprimi që parashef funksionalizimin e çdo shërbimi të paraparë në këtë spital në përputhje me infrastrukturën e tij dhe resurset njerëzore që duhet angazhuar atë. Ndërkohë mbetet e paqartë se kur do të filloj punën spitale që investuan rreth 22 milion euro, i cili do të mundësoj fëmijeve që të shërohen brenda shtetit të Kosovës.